Malli i mërgimtarit. Me mall e me lot, po e tham këtë poezi. I mërzitur, i lodhur, erdha shumë i ri, në gurbet të zi. Jeta më ka imponue, për një jetë ma të mirë, në Danimarkë kam shkue. Isha shumë i ri. Kur lotët, lotët më rrjedhin si shi. Çdo ditë zemra digjet, e shpirti familjen e kërkon. Si mund këtë gurbet jetën ta kalon? Gradualisht me kohën mësohem nga pak. Vitet po kalojnë, e unë në gurbet po bi plak. Sa shumë, sa shumë vështirë e pata, Lotët më shkojnë si kru. Ende isha azilin dhe letrat pa i fitu. Punojsha, pa ja nda, për familjen pra. Që të kam pak pasuri, mos me vujt o shokët e mi. Si qenka jeta, për mu kështu e shkruar. Më erdhi një lajm i zi. Dhe zemrën më ka shkatërruar. Kur më erdhi lajmi, se nëna, nëna më vdiq mua. O, Zot, si qenka jeta, e s'po muj me shku, se ala azilin nuk e kisha fitu. Ula, ula të qaj unë si fëmi, për ta hjek vujtjen, për ta hjek atë mërzi. Qaj, nënë, nëna ime e dashur, të lutem, hallall bënma mua, se kam dalë moj nënë për juve me punua. A ka gjë më zore, a ka më rëndësi, Mos me mujt me ardhë në vorrim nanë të ti. Zemra, do me m'dal nga veni. Qaj pa ja nda, gurbeti i zi, shpirt e zemër m'i ka tha. Sa e vështirë qenka jeta, por duhet me vazhdu. Si çdo mërgimtar, edhe unë e metu. Vitet ecin, dal nga dal. E unë punoj pa ja nda. Nga 12 orë në ditë, nuk ndalem unë pra. Jam një punëtor si bleta që punoj. E dua punën dhe shumë e respektoj. Por nganjëherë jam në gurbet, si në vendlindje aty, por në gurbet edhe me grue, me fëmi, sepse shumë punoj, kohë s'më bje mue, as me fëmijët e mi një llaf për me ndrrue. O jetë e shkretë, pse kështu, pse kështu je tu më shkue? As jam njeri me pas pushim pak me qetësue, por jeta po mashtron, ta baj do pasuri. Po jap zor sa në tokë e në qiell aty, nuk ndalem hiç as në borë as në shi. Tash kam zanën edhe unë do vite me i maru. Kam zanë me mërzit se rinia tu punu më ka shku. E tash në pleqëri pak e kam ndryshue. E kam ble një qen të gjithë lujnë me mue. Thojnë të gjithë ata, pse qenin po e mban. Tham m'i hjek vujtjet e me hjek këtë mall. Kështu pra, vllezër e motra, jetën e kum çue. Gjithmonë tu punu e kurrë pa pushue. Por sante me kë shoqëri, po hapi e po pi, e kërkova ta mbaj kujtim këtë poezi. Dhe ai nuk pritoi. Poezinë ma tha mua. Ashtu siç i tregova dhe poezinë ma ka recitua. Nga zemra po ta tham, vlla i dashur ty, Zoti të rujt, paç shëndet e lumturi.